Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Së pari ju uroj të gjithëve gëzuar muajin e shenjtë të Ramazanit. Zoti ua pranoft lutjet dhe agjërimin. Sot për ju kam sjell një recetë që është shumë ekonomike, gjithashtu që del super e shijshme. Është një recetë ideale për darkat e iftarit. Shpresoj ta provoni dhe të më shkruani në komentet më poshtë se si ju doli. Unë e kam bërë në tasa të vegjël balte, po mund ta përgatisni dhe në një enë të vetme. Është një recetë e lehtë, e thjeshtë, që përgatitet shpejt, gjithashtu është e përshtatshme për t'u servirur, sepse është një recetë që përgatitet në furrë, dhe gatimet në furrë kryesisht ruajnë dhe ngrohtësinë gjatë kohës që ne përgatisim gjërat e tjera për të vendosur në tavolinë. Unë kam shoqëruar me pilaf dhe tarator, por ju jeni të lirë të përgatisni çfarë do lloji të dëshironi. Receta përmban mish pule dhe perime. Le të fillojmë nga puna. Për këtë recetë unë kam përdorur një gjoks pule të majmë, gjithashtu kam përdorur perime si kërpudha, karot, spec të kuq dhe qep. Nëse nuk i preferoni kërpudhat, mund ta zëvendësoni me patate dhe bizele të dashur miq. E rëndësishme është që të përftojmë një garnitur me perime të ndryshme. Pra, sipas shijeve familjare, perimet që do të përdorni mund t'i zëvendësoni. Unë kërpudhat pasi i kam qëruar dhe prer hol hol, i kam lënë më njanë dhe kështu kam vepruar dhe për perimet e tjera. Kam prer karotën në kubik nëse do të përdorni patate dhe ju patate do të aprisni në kubiqe të vogla të dashurmiq që të gatuhet sa më shpejt. Në këtë mënyrë kam vepruar dhe me qepën dhe me specin. Edhe mishin e pulës po ashtu e kam prer në kubik. Perimet të prera hol hol do të gatuhen më shpejt të dashur miq në kaurdin me mish, për këtë arsye i prejmë në këtë mënyrë. Tashmë që të gjitha perimet i kemi gati, edhe mishin e kemi prerë, do të fillojmë përgatitjen. Në një enë më njan, si që shikoni, unë kam shkrirë një lugë gjalp dhe aty do të kaurdis një lugë e gjysëm miell për të përgatitur salcën bechamel. Pra ndërkoj që mielli për salcën bechamel përgatitet në anën më njanë, në këtë tigan kam kaurdisur mishin. Mishin e pulës pasi e hedhim në vajin e nxehur, e trazojmë 2-3 herë dhe kur shohim që mishi është bërë si i bardh, i vendosim kapakun që mishi të lëshoj lëngun e vetë dhe të zjej me lëngun e vetë. Kur të filloj skuqa, aty do të shtojmë perimet e tjera. Mielli për salcën bechamel nuk duhet të ndryshojë ngjyrë, pra keni parasysh që nëse fillon pak të zverdhet, do ta fikni. Kam përdorur 2 gota qumësht për këtë salcë. E kam ndezur sobën sërish dhe kam filluar ta trazoj. Keni parasysh që nuk do ta trashni në maksimum, do t'i jepni mundësi që të trashet në furrë. Nëse është bërë si një masë si bozë, atëhere është e mjaftueshme, mos e trashni më tepër, e rregullojmë me krip dhe me arë muskat. Siç dhe shikoni, mishi ka filluar të skuqet, e ka pirë të gjithë lëngun e vetë, pra ka zjerë me lëngun e vetë. Në këtë pikë do t'i shtojmë perimet dhe do të fillojmë ta kaurdisim me to. Do t'a rregullojmë me krip dhe me erza. Unë kam përdorur piper të zi, pak rigon dhe piper të kuq. Mund të përdorni në gatimet me mishpule dhe erëzën curry. I jep një shije fantastike, gjithashtu gjellës, i jep një ngjyrë në të verdhë. I shtojmë një lugë salcë ose nëse keni dëshirë, mund të shtoni dhe pure domatesh. Pasi e kemi kaurdisur dhe me salcën, do t'i shtojmë kërpudhat. Nëse do të përdorni bizele, dhe bizele do t'i shtoni së fundmi të dashur miq, sepse bizelet gjatë kaurdis mund të shpërbëhen në gjell nga trazimi, nga kaurdisja e perimeve të tjera. Pra keni parasysh që nëse do të përdorni patate dhe bizele, bizelet shtojni në fund.
Në këtë pikë unë i kam shtuar pak ujë të nxehtë dhe e kam lënë që masa të marrë një valë dhe të gjitha perimet të japin shije gjellës. Këtu të dashur miq që kemi çdo gjë gati dhe gjellën e ndajmë në përtasat e baltës, nëse keni dëshirë që ta ndani në porsione për gjithë secilin më vete, por nëse nuk keni tasa të tillë, mund ta përgatisni në një tepsi të vetë me furrë, nuk ka hiç problem. Pasi i kam shtuar salcën bechamel, i kam shtuar dhe pak djath kaçkaval për sipër. Nëse nuk doni të përdorni kaq djath, mjafton një dorë djath ose shumë pak djath, t'ia shtoni salcës së bechamelës, kur është e ngrohtë, e trazoni mirë mirë me të dhe pastaj e ndani në përtasa, e spërkasni për sipër. Në furrë ajo do të marrë ngjyrë për sipër gjithsesi. Pra, nuk është e thënë që të përdorni kaq djath sa kam përdorur unë, nëse edhe nuk e preferoni ose yndyra e tepërt nuk ju bën mirë, mund të përdorni më pak. Tasat i fusim në furrë dhe me 220 gradë i pjekim për gati 20 minuta. Kini parasysh që ta fikni më përpara se të marrë ngjyrën perfekte, të dashur miq, sepse duke e fikur sobën, ajo me atë nxehtësin që ka soba vetë, do të skuqet akoma dhe më tepër. Dhe në këtë mënyrë, derisa ju të shtroni tavolinën, ato do të kenë marrë ngjyrën perfekte, gjithashtu, me që kanë ndenjur dhe në furrë, do të ruajnë dhe nxehtësin. Gjatë kohës që tasat e gjyveqit i kemi në furrë, unë kam përgatitur një pilaf, gjithashtu, dhe një tarator. Pilafin të dashur miq që unë e përgatis duke përdorur dhe makarona supe, edhe del i bukur për syrin, gjithashtu bëhet dhe shumë i shijshëm. Makaronat e supës i ka urdisim në gjalp si fillim, dhe pastaj shtojmë orizin të cilin e kemi larë dhe e kemi kulluar. Nuk ka nevojë që ta u ka urdisni, ta skuqnim me pak fjalë. Thjesht, kur e shikoni që u tha ai lëngu që kishte orizi në të, është okay, në këtë pikë mund t'i shtoni ujin. Siç e dini, për një gotë me oriz do të shtojmë 2 gota me ujë të nxehtë. Pasi i kemi shtuar ujin, e kemi rregulluar dhe me krip i vendosim kapakun dhe kur t'i dalin bulzat, është okay. Për taratorin kësaj rrate kam përdorur 2-3 kastraveca të vegjël dhe burdallak. Në përgjithësi në familjen time jeshiliqet konsumohen shumë të dashur miq, ne i kemi shumë qejf. Pra unë gjithmonë sa herë që gjej në pazar burdallak e marr të dashur miq sepse e përdor në tarator. Kastravecat i kam grirë në rende. Kostin e kam trazuar pak, do t'i gri gjithashtu 2 thelpin hudhër, kurse burdallakun do t'a pastroj thjesht nga kërcenjt e trash që mund të ketë, pjesën tjetër do t'a gri imët dhe atë. Pasi i kam shtuar dhe 2 thelpin hudhër, e trazoj mirë e mirë dhe është gati për t'u servirur. Mund t'a holoni si pas dëshirës. Kjo ishte pra të dashur miq dhe receta për iftarin e sotëm. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer, nëse po, mos harroni t'i jepni një like dhe t'a ndani me miqtë tuaj si ide. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kur mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.